Ja pse duhet të hani soje jeshile. Plot me lëndur shqyese të çmuara, soja papjekur është një shtesë tepër e rëndësishme dhe shëndetshme për çdo vakt ose mesvakt. Këto janë të gjitha arsyet ushqyese për të mbajtur gjithmonë një ose dy qese soje jeshile në frigorifer me ngrirje të thellë. Burimi shkëlqyer i proteinave. Së pari, soja është një burim i plot i proteinave. Kjo do të thotë se ato përmbajnë të nëntë aminoacidet thelbësore, gjë që është e mrekullueshme për vegetarianët dhe veganët, sepse mund t'jetë e vështirë t'i gjesh opsione me bazë bimore që janë burime të plota të proteinave. Një filxham përmban rreth 18 gram proteina. Ka mira fibra. Përpos proteinave, soja është po ashtu burimi shkëlqyer i proteinave nga 8 gram për një filxhan rreth 1/3 e fibrave të rekomanduara për femra. Soja jeshile është plot me yndyrna të shëndetshme për zemrën. Ajo gjithashtu përmban acide yndyrore omega 6 dhe omega 3, 6 gram dhe 0.6 gram për filxhan. Është e pasur me lëndë ushqyese dhe e balancuar me makronutrient. Një nga faktorët kryesor që e bën sojën jeshile aq të mirë për ju, është dendësia e saj e pamohueshme ushqyese. Kjo do të thotë se përmban shumë lënd ushqyese të mahnitshme në lidhje me madhësinë dhe sasinë e kalorive, pa ndonjë ose shumë gjëra të pashëndetshme, sheqer të shtuar, yndyrna të ngopura, natriume të tjerë. Bilanci makronutrientëve të sojës jeshile, që do të thotë ekuilibri karbohidrateve, proteinave dhe yndyrnave, është gjithashtu ideal. Ndihmon ngopjen dhe kënaqësinë gjatë ditës. Soja jeshile është gjithashtu e mbushur me mikroelement. Soja jeshile është e pasur me mikronutrient të tilla si tiamina, hekuri, magnezi, fosfori, bakri, vitamina K, folate dhe mangan, të cilat janë jetike për ruajtjen e metabolizmit dhe ekuilibrin e përgjithshëm në trupa tanë.